Koha ko mirë, koha e mirë, me krahasu me tash, a kon me e ligë, po a kon hoja, a kon që po thojnë ta tash me shkollë bio, janë kon të mira janë kon, se ke pas me tomël, ke pas me këtë, ke pas të uat, tash shkoti, shemi po vjen market, nuk e di shka me marrë. Më kallzova parzit, Po marrin salloma, vallaj, 600 kila e kum prej pastërmën, e kum prej hala mish kam pastërmës. Se janë shumë që të në të po knaqësi nuk ka. Me thonë që kënë market e të bje diçka, ty ben ki sen mirë. Sen mirë nuk i aty, se ato janë ku me kura prodhu e ta qetë datën aty, se unë kum punu në komarën, kum punu mas mami, një barnatore busore. Jetë ke fora pe e vjetë që të qemë për e, veç e ndryshëm tiketën, aja u dike që është e si vjetë, për sa heq. E jënë dhe sene, shumë më të mira jënë dhe sene, që tash, po edhe, ma, edhe e neves nuk na pëlqejnë. Na që jem një kohë, atë që tyne, neves për na pëlqejnë këtë sene. Rinia është koha për të cilin Ismet Meja nga Fushtica e Ulët e Drenasit thellohet në mendime e bëhet nostalgjik teksa na flet. Ai thotë se rinia e tij edhe pse e vështirë ka qenë shumë e bukur, pasi dashuria për njëri tjetrin ka qenë shumë e madhe. Ai na rrëfen se të vetmin preokupim e kishte pasur kujdesin ndaj tokës dhe bagëtive. E po do me thonë që është ma mirë, është tash me atëherën kanë ndru, kanë ndru krejt koha, kanë ndru. A që kjo koha, na e ndrojmë kohën, se gjinja, gjinja e ndrojnë kohën, se koha nuk ndrën kurrë. Kurrë koha nuk ndrën, që e koha është, po na, na jemi pak, jemi do pak të rëzje. Na jemi konë 65 anëtar me mixhallarë. Po më në kum pasën një Goleshit. A kon punëtor ma i mirë se ai nuk ka pas në minierë të Goleshit asë një sa kon heq. Po ai shkete a e kënë tash. E atë me toka kemi morën, kemi ble toka besa, me gjon kemi ble toka, kemi shitën dhene, kingja, lopë, kemi shitë balica, kemi ble tokë, e dhe me thonë me qato jemi morën, me kual kemi punu, me kije kemi punu, dy peni kemi pasë. Një pen kualin, një pen kije me, me to, me plugje, me krejt i kemi pasë në to, po tash, kush për të dënë? Sot me traktor, sot i vje mërzi, me thonë, që për bje shkon livu, a dikon, a bën diçka, po se dënë. E, po do me thonë që jenë konë të sene ma të mirë, jenë konë atëherë, besa atëherë edhe, edhe, edhe bereqetet jenë konë ma të mirë, jenë konë shumë. Që e përshet që kjo fabrike që të për mas një kënida. U mushke dhanë këtë, Ne kemi pas me 100 copa kemi pas, që ai kushërini ka pas, edhe ai që është diku 100 copa, kanë pas, katun kanë pas në to, dhe me thonë, kemi pas në vend, punjë, po edhe në tonë moli kemi shti, te te mas kurës edhe kemi shti, po atëhera kon, ma, ma mija kon. Sot nuk je i sigurt me dorë te që ty, se pe jushve jem, jem, jem në rrezik.